Bledi, kemi ardhur të takojmë në ambientet e Top Channel. Sa kohë kalon këtu? Zakonisht, intensiteti i xhirimeve na merr gati 2-3 ditë në varësi edhe të programeve ose temave ose debateve që ne bëjmë çdo javë, veçanërisht në rrethin katror me të madhin Fred Sako. Thonë që televizioni ka shumë bryla. Ti i ke vënë re? Ti mendon se një njeri kaq i gjatë sa mua dhe me kaq përvojë do trëmbej nga brylat? Me aq sa ke parë, janë gratë apo burrat që nxjerrin më shumë stërkëmsha ndaj njëri tjetrit? Gratë kanë namin, burrat bëjnë gjomën. Me cilin prej kolegëve këtu në Top Channel ke më shumë miqësi? Në fillim kur erdha më pritëm me këmbët e para, ndërsa tani më duan aq shumë të gjithë sa nuk di këtë zgjedh kush apo cila më do më tepër. Edhe do kërkoja ndjenjë sepse kolegët e portokallisë janë duke bërë provat, kështu që ndërkohë edhe ata dëgjojnë bashkë me intervistën tonë. Të pritën me këmbët e para? Çfarë do me thënë? Nuk flisnin, nuk mikprisnin, me paragjykime me kokat e tyre, derisa erdhi momenti që u njohëm dhe tani jemi të përqafuar pafundësisht. Ka ndonjë njeri për të cilin ke rezerva? Kisha për të gjithë rezerva, nuk kam për asnjë rezervë. Njihesh për formën e hapur dhe pa doreza, me të cilën thua gjithçka që mendon. A mund të komentojmë bashkë disa prej ngjarjeve të fundit që kanë mbushur portalet? Me shumë kënaqësi, me shumë pasion dhe pa censur fare. Sherri Elia Zaharia dhe Princ Leka është një temë shumë e nxehtë që u komentuar jo pak. Bledi, ti je tim Elia apo tim Leka? Muzim sinqerisht Princ Leka, duke ditur çfarë backgroundi dhe çfarë jete dhe nga çfarë familje ka ardhur dhe kur në kurrës nuk besoj se është nga ata meshkuj tipik shqiptar të dhunshëm. Neve pam një video ku princesha ushtron të dhunë dhe mbi këtë duhet të debatonim. S'mund të rrim pa prekur edhe Big Brother. Si të është dukur ky edicion? Ky edicion ka një gabim të vogël sepse garën nuk e ka me vete, por e ka me ne të edicionit të dytë. Cili është personazhi surprizë i këtij edicioni? Të gjithë janë personazhe surprizë, nga që nuk po bëjnë asnjë lloj surprize. Nëse do të zgjidhje, Arbana apo Ledioni? Tango kërcehet më mirë nga 4 palë këmbë. Jacqueline apo Ori? Jacqueline, 3 vende bosh dhe Ori. Bledi Mane apo Arbër Hajdari? Arbri edhe këtë edicion. Në portalin tënd lexuam se ke hedhur dyshime mbi seksualitetin e menaxherit të Bardhit. E para njerë jo ka shumë rëndësi menaxherit sepse është një personazh anonim dhe e dyta lëreni atë sarën të lirë të dashuroj ose të luaj. S'ka pse ndërhyn as menaxheri i Bardhit as Bardhi i menaxherit. A merr shpesh kërcënime në deklaratat e tua të guximshme? Unë po s'mora kërcënime, ky është lajmi. Ke ndonjë të tillë në telefon? Mund të na i tregosh? Në rrjetet sociale po do hapë dhe do çuditen se do janë shumë. Si e shpjegon dualizmin e popullit shqiptar, sipas të cilit shpreha çudia më e madhe 3 ditë zgjat? Është ndoshta thënia më e legjitimuar që mund të kemi patur? E kemi ëmbëlsuar pyetjen, një dualizëm, bipolaritet. Jemi një racë bipolare, natyrisht mezetare, orientale, gjangzet, me diell, me shije, me bore, me plazhe, me male. Është një racë që në darkë shajnë Greqi në ndeshjen e futbollit, e mallkojnë dhe ditën tjetër shkojnë në pushime në Greqi. Shajnë Serbin për krimet e bëra dhe ditën tjetër kërkojnë turist serb. Bipolaritet i theksuar, por që duhet kuruar dhe veçanërisht misioni i rëndësishëm është i ne mediave të bëhemi mjek të këtij bipolariteti kolektiv. Ke patur ndonjëherë frikë nga kërcënimet e njerëzve? Në fillim ndoshta para 10 vjetëve po, ishte një lloj frike, por do t'i që kërcënuesi dhe i kërcënuari përfundonin së bashku. Kur ata vinin te dera e shtëpisë, përfundonin së bashku duke pirë dhe duke abuzuar. Si e shpjegon fantazinë në ofendimet dhe kërcënimet që bëjnë?
Do ishte mirë që këtë fantazi kërcënuesit ta përdorin në punët e tyre të mira sepse do ishin më produktiv. Cili është kërcënimi më i egzageruar dhe ndoshta më i besueshëm që mund të kesh marrë? Kërcënimi i egzageruar kur dikush premtoj që do vinte dinamitin poshtë makinës time dhe ju përgjigja që unë nuk kam makinë, përveç se makinës roje dhe mund të më diqte faqet gjatë kohës kur rruheshe. Të ka konfrontuar ndonjëherë në një personazh publik të cilin e ke shkelur në kallo? Në përgjithësi personazhet publik kanë qenë dhe janë frikacak. Një ngjarje e rëndë u transmetua në një program investigativ këto ditë, ku një fëmijë 12 vjeçar ishte konsumator i lëndëve narkotike. Bledi ti ke pranuar që ke patur dikur varësi të tilla, sigurisht jo në moshë të mitur. Çfarë mund të thuash për këtë si fenomen? Tani varet çfarë varësi ke fjalën, se unë varësi më të frikshme e kam me lajmet, i adhuroj lajmet, shkruaj lajme, por qenia njerëzore është natyrisht e varur nga shumë faktore dhe shumë vese dhe shumë huqe, ashtu si Tiranë si ton vesi del me shpirtin. Aftësia e njerit është si i menaxhon këto varësi, se që kemi varësi, edhe ti që bën pyetje ke varësi dhe unë që po përgjigjem kam varësi. Ti si i menaxhove? Një njeri kurajoz me hapësira logjike të mjaftueshme edhe me detyra të përcaktuara vetes, diti menaxhoj situatat apo varësit. Dhe varësi gjithmonë nuk është vetëm droga, sepse konotacioni është mjaft i keq. Varësi mund të jetë edhe marrëdhënia seksuale, mund të jetë edhe vrapi, mund të jetë edhe libri, edhe hashashi, kështu që përpara se të bëjmë moral të tjerë, le të bëjmë një analizë vetes, korrigjojmë veten dhe le të japim dhe shans të tregojmë të tjerëve atë rrugën e shkurtër apo të gjatë për të rehabilituar apo për të rikthyer përsëri në jetë normale. Djemve dhe vajzave të vogla që shpesh shëmbujt i marrin nga rrjetet sociale. Çfarë do t'i thonte Bledimane? Hiqni dorë nga TikTok-u 3 vitet e ardhshme dhe më mirë qëndroni aty në Instagram me ato historitë e bukura, me ato udhëtimet e bukura dhe me ato kujtimet e bukura familjare. Ajo shpreha e dufit apo mallkimet dhe apo kërcënimet e TikTok-ut nuk u çojnë asgjikunin. Ne kemi raste fatkeqësisht si rasti i Fierit, ku për një like në rrjetet sociale një njeri humbi jetën dhe nuk do t'ju uroja askujt që nervozitetin apo hakmarrjen e kumuluar ta nxirrte në dhunë fizike. Ka mënyra të tjera, ka kontakte të tjera për të çliruar dhe për të qëndruar si njeri me këmbë në tokë. Jeta është e bukur përtej TikTok-ut. Ministër Kulture, Arsimi apo Shëndetësie, cili post do të shkonte më shumë? Faleminderit për propozimin, Ministër Turizëm, do e qaja. Do ta bëja Shqipërinë një miks mes Ibicës edhe Mykonos. Çfarë do bëje diçka ndryshe? Të ta ktheja në vendi më liberal të Mesdheut, atë që ndjejmë së brëndshmi ta ndiejmë sipërfaqe. Do luftoja hipokrizinë në mënyrën më të frikshme. Cili është ligji i parë që do të ndryshoje? Ligji jo, po një vendim qeverie, një VKM për hapjen e plazhit të parë nudist në Shqipëri. Është e nevojshme. Je 51 vjeç, e ke thënë vetë moshën, e ke ndjerë thirrjen biologjike ndonjëherë për të bërë baba? Këto 3 vitet e fundit është shtuar doza e atësisë, kështu që ndoshta mund të jetë një lajm surprizë, ku i dihet. Është dikush në jetën dhe zemrën e Bledimanes, të cilën mund ta konsideroje si nënën e fëmijëve të tu? Po, kam gati 13 vjet, por kam probleme me nënën e shoqes. Është një nga ato gratë tipike posesive. Çfarë problemesh ka me nënën? Nuk të do vjera? Fjalën vjerë se duroj dot, po vjerët si kam mbetur sahati që në kohën kur isha i burgosur dhe kujton se koha ka mbetur aty statike dhe unë nuk kam ndryshuar. Çfarë babai mendon se mund t'jesh? Posesiv, e urrej këtë të vetja. Do të pëlqente një djalë apo një vajzë? Ka dalë kjo moda e binjakëve, më kanë thënë që mund t'i kesh dhe in vitro, kështu që doja vlente. Bledi, të gjem gati për xhirimet e rrethit katror. Çfarë marrëdhënie ke me kolegët? Ju ndoshta nuk do ta besoni, po ne jemi të vërtet. Madje po tregoj një sekret, unë prej
Prej kohësh nuk kam folur me Fred Sakon jashtë programit, sepse gjërat e përplasjeve kemi pasur shumë personale. Tani gjërat i kemi zbutur paksa, por di që në 45 minutat e programit ne nuk e tolerojmë njëri tjetrin dhe jemi të vërtet. Kur nuk bëhem prova, kur nuk shtiremi, jo vetëm se jemi moshë madhore, por edhe përplasemi me idet e forta dhe unë do ta kundërshtoj për aq kohë Fred Sakon sa të mos marr njerëz me qafë. Bledi, shumë faleminderit, po të lëm thjesht gati për xhirimin. Faleminderit dhe